pari 2 t'i shpjegoj gjithë të pranishmëve që kanë ardhur të veshur si për një shfaqje të rëndësishme operistike dhe kanë shumë të drejtë sepse kjo është më shumë se sa një shfaqje rëndësishme operistike për ne. Arsyem pse jam unë i veshur kështu, sepse telefonova kryetarin e bashkisë Durrës sot mëngjes dhe i thash çfarë veshje keni parashikuar si turista. Edhe unë vendosa të jem turisti i vetëm sot me sa duket.